Mirënjohje dhe respekt për çdo efektiv policie që kontribuoi në forcimin e profilit të një trupe policore të organizuar mirë, të përgatitur mirë dhe të gatshme për të reaguar efektivisht dhe proporcionalisht në çdo moment agresiviteti të rritur kundër shtetit dhe institucioneve. Një mirënjohje e falënderim i veçantë për 60 efektivët e lënduar gjatë tërë kohës së çmendur të protestave e të sulmeve agresive të antishtetit, të cilat u zbrapsën me vendosmëri, qëndrueshmëri dhe vetëpërmbajtje shëmbullore nga ana juaj. Më vjen posaçërisht mirë që këtu mes jush ndodhet edhe simboli i rezistencës suaj së tërë kësaj periudhe të jetë vështirë për secilin dhe secilën për jush, kolegja dhe mika juaj, dhe them me krenari, tani më dhe mika ime, Ina Nuku. Ina raprej një goditje e qorre me lëndë plasëse që mund t'i kishte marrë edhe jetën në krye detyrës. Fatmirësisht, ajo reagoi me njëherë duke shmangur më të keqen e mundshme, por jo gjymtimin e dorës. Një vajzë zonja dhe e bukur, studente e pasionuar, me rezultate shumë të mira, punojse e re dhe e përkushtuar e policisë shtetit, Ina u plagos rënd, jo në përballje me krimin e rrugës, po sepse u gjend përballë politikës së rrugës. Sot është dita e duhur për t'i dedikuar Inës dhe për mes saj të gjitha vajzave që shërbejnë në uniformën e policisë shtetit dhe të gjithve ju që u përballet dënjësisht me agresionin e antishtetit gjatë kësaj periudhe të trazimi kombëtar, një shprehje simbolike mirënjohje, duke akorduar yllin e mirënjohjes publike të kryeministrit.